arti i të kryuarit me dorë duke se vitet e fundit e ka licituar vëmendjen me të drejt terenin dhe rëndësin që ka nga të gjithë ne. Mjafton që mos të dalin nga Tirana, shumë pranë Tiranës, ne gjejmë artistë të shumë të ndryshëm, të cilët e ruajnë dhe e trashëgojnë artin e bukur të krijimeve të punuarit me dorë. E tillë është edhe zonja Rilda Veleshnje, e cila është praneje, e gjejmë në moment e pune. Rilda, mirësevdim. Përshëndetje, jemi rrethuar nga punime fantastike. Vazo, ujvara, akuariume, një shumë llojshmëri, duhet thënë, objekte, stendesh, të cilat duhet thënë kanë një rëndësi jashtëzakonshme dhe për vetë faktin se si krijohen, realizohen me dorë. Po, si gjitha këto janë krijime të bëra me dorë, duke filluar që nga vazot dekorative, ujvarat, çfarë do lloj gjëje dekorative për ambiente jashtë dhe brenda gjithashtu. Vazot janë të krijuara me dorë që nga krijimi i formës dhe deri sa shton te fiksura janë një sër procese pune që bëhen. Po. Dhe janë të gjitha handmade. Cilat kanë qenë gatimet e para që ju të esni në një rrugë artistike të tillë? Mund të them që nga fillimet tona shumë të hershme, mos të them që në vitet 95, fatje ka desh që ne të punonim si emigrantë, domethënë ato vite si unë dhe i msoj, të punonim në një punë artistike. Dhe fatje dhe ishin që ne ta menagjonim vetë ato punë dhe ta kryonim, ta qonim në një stad janë zekonisht e lartë. Me kalimin e viteve, me nduam që si jone do bëjmë gjithë qatë orë në Shqipëri, gjithmonë me mëndje që ne jemi emigrant në Greqi, po do shkojmë në mëndin tonë dhe do hapim gjithë qatë onën. Se hemi në vitin 2000 dhe fillojmë materialet e ndërtimit. Vazët dekorative ka qenë një ide që ka lindur në kohën e pandemisë. Pasi ne jemi rikthyer nga Praga në kohën e pandemisë, po. Kemi pas punimin punët tona atje, do më thënë mërëshi me në këtë pjesën e dekorit. Rikthehemi dhe nga shëmbetën të mbyllur, e kishë fabrika tona këtu po të mbyllura, do më thënë nga qertë për një kote gjatë. Po, po. Dhe me nduam, qëfar kemi në gati që të bëjmë diçka, që të marim gjithmonë në pika tona që ne kemi gati. Po. Dhe filluam me vazot, sepse me vazot në burë, në fakt që është ideja e tim shoqi, do t'i ngrijem veshë tani që po e sen, si japim Merita, po, i që ato Merita, ishin ide të ati. Filluam me vazot me gurë që në fakt pëlqehen sot e kësaj vite në të gjithë botën dhe janë, sinqerisht, janë unike. Ka më thonë në kërkime tona që ne kemi bërë, nuk kemi parë me një vazo me veshje mozaikë që që janë tona, për të më vazot të tila. Pas taj punat, më thonë vetë dhe filluam me ngjyrat. Nga ngjyrat kaluam në pikturat moderne, në duke u përnëzuar në artistët e mdhenjë, Picasso, Gustav Klimt, u përmëzua nga natyra, nga gjërat e bukura që ne shojmë për ditë, nga peqit, po, nga lullet, rrethojmë nga çdo gjë, nga dielli, nga hëna, nga çdo gjë e përditshme që ne shojmë dhe e hedhim në vazo, themi sa do të shkojë një luleje. Kjo është e gjitha ideja juaj, imagjinata juaj, janë kërkesat e klientëve që i duam të personalizuar në një forme, kërkojnë ndoshta dhe mendimet tuaja, si funksionon për gjithë? Patjetër, idetë janë tërësisht tona ato që bëjmë me duke dhe duke parë nga artistët e tjerë, patjetër, po jemi domethënë të hapur dhe për idetë që na sjellin klientat. Çdo klient, klientët janë shumë të ndryshëm, po patmirësisht zotit që po vinë duke ushtuar njerëz që duan punimet unike, punimet me dorë. Jam të ndryshëm sepse ka njerëz që duan ngjyra, po ka njerëz që duan gjëra minimale, por të thjesht duan organizim të gjërave në shtëpi, duan sa minimale. Jam disa vazo që unë i thuaj sinqerisht, i thuaj vazo Jonida Maliçi. Sinqerisht, më duhet të stilit të saj, sepse ajo vdes për ngjyra, edhe unë e dua ashtu ngjyra. Ai ndos edhe emra vazove, po patjetër. Këto vazo që janë me këto ngjyra këtu që të çuditshme ndonjëherë që ne i quajmë, po për shkakun nga njerëzit, njerëzit që i duan dhe janë unike dhe artistët që ne kemi. Është një stat i tërë përveç artisteve, domethënë një stat që vazo apo të krijuar është një proces, kalon disa procese. E vërtet. Dhe për të vajtur deri tek artistët që shprehin talentin e tyre, dhe artistët janë të ndryshëm. Ka artist që janë domethënë si është një ditë, është një ditë artisti dhe ai shpreh atë pasionin e vet, ngjyrën e vet, si është ai botën e vet, si ndihet ai atë ditë. Ti nga e merr ngacmimin, Rinda, nga skuaj. A shiko, unë ti përmendë pak më parë, po ndoshta edhe natyra ndonjëherë që ndërthuret me artin, gjithmonë e dashurojmë të bukurën. Është ajo dëshira për të dashur diçka të bukur, për të bërë diçka ndryshe nga të tjerët. Ka pafund vazo në treg, ka sa të duash.
Po nuk është si vazot tona. Domethënë janë unike në stilin e vet dhe ne e mira jonë është që ne përftasim kërkesat e klientëve. Domethënë forum, përmas, dizajno, çka të duan klientët ne realizojmë. Jo më kot jam punime të bëra me dorë, këtë përshtatim dhe ambientet që kanë. Për shembull, X klient, për shembull, do një ka një ambient që ka një vazë të kufizuar apo do një vend që ka shumë të kufizuar vendin dhe do diçka të bërë entas nga ne, të bërë me dorë, do të thënë, janë të kushtuar. Nuk mund ta gjesh dot dhe e bukra e vazave tona nuk e ke motor, do të thënë, që ti do ta nxjerrësh në seri. Atë që e nxjerr sot nuk e nxjerr dot nesër dhe njëti artist që mund ta bëjë të njëjtën vazo për seri nesër nuk e bën dot një lloj. Sepse dora nuk është makineri. Prandaj janë dhe unike punimet tona. Sa kohë duhet për realizimin e një vazoje për shembull Rita? Është ndoshta në varësi edhe të masive, të përmasave, të artit edhe fikturave që patjetër ka dhe forma që janë shumë të vështira për të realizuar dhe ato sigurisht që marrin kohë më shumë, po kam një kohë të konsiderueshme për të realizuar, se siç e thash dhe pak më parë, janë disa procese për të kaluar deri tek ai arti në fund fare, janë disa procese pune dhe realizohen të gjitha me dorë. Dhe ka shumë raste dhe ne që tentojmë, bëjmë prova, pusim vazo të reja, tani jemi duke bërë ca vazo, unë i them shumë unike, se janë ca vazo në fakt me përmasa shumë të mëdha, jemi duke bërë disa derdhje me rezin, forma të bëra me rezin, që janë dhe më të përshtatshme për ambientet brenda. Se ne bëjmë dhe vazo guri. Po vazo do të thotë që të bëjmë imitimin e gurit, po që të jetë lehtë, të jetë sa më e përshtatshme për njerëzit që televizojnë, të pastrohen. Ku konsiston vështirësia, Rida? A ka ndoshta tek pjesa e sigurimit të materialeve, tek ajo që vendoset për t'i vizatuar vazos? Ka vështirësi gjatë cikli dhe në përfundim në finalizim të... Pa tjetër, ka vështirësi dhe ka dhe shumë stres. Se dheri sa të shkoj vazua në finale dhe të shkoj në disacionin e dur, do më thënë të një akoma në ato stresi se si do duket, ato të apërqej klienti, si do duket tek ambienti, pavarësirë se dhe klientë ndryshëm bëjnë porosira dhe kur shkon vazua të vëndi, ndo njëherë surprizohen e thënë wow! Dhe ato janë mesaje që ne sinqerisht nga knaqin, mua më vinë shumë mesaje në WhatsApp që më thonë Riza sot më ke zbukuruar ditën, ose më ke zbukuruar shpinë, ose ambientin të jam, po ka dhe një ata që do më thonë nuk i prisni kaq dhe duke të ndryshe në ambientin, e kanë pritur ndryshe, do më klientët janë të çuditshëm dhe zgjedhjet janë të ndryshme. Po në përgjithësi, sa po vjen dhe po përqafohet ky art i gjërave të bëra me dorë. Ka kërkesa, do të thonë, ka kërkesa sa vjen dhe duke u shtuar. Ne tani jemi duke e quar ABC Build edhe në Londër, pasi aty është vajza jonë që është në studimet, ajo është një studiuse shumë e mirë e tregu të se i njef të punime, se ne kjo është një gjithë familjar që ne punojnë familjarisht. Vajza, djali mas, djali jonë i vogël, që është sa ka marrë klasën e 7 dhe aji është shumë talent për pikturë. Faqe dhe aji talentin e vetë atë. Jemi familjarisht të përfshirë dhe me orë shumë gjatë pra, a pune. Pra, keni siguruar dhe pjesën e trashëgimisë, këtyre krime dhe fantastike. Dhe duhet të them që duham të qojmë emrin tonë dhe në Londër, dhe sinqerisht në studimet e tregut që kemi bërë, i shojmë që vasa të janë shumë unike. Ka kërkesa dhe janë gjëra që nuk i gjenë rëndom. E vërtet. Qfarë kërkojnë më shumë? Ku janë më shumë të orientuar? Tek vazët, do shtaj se ju realizoni, kryoni dhe se ndo objekte të tjera. Ne bëjmë edhe gjëra të bëra me dru, po të shikoni maskat aty jashtë, maskat si që janë, ne bëjmë dhe punime druri dhe përveç kësaj, bëjmë tavolina druri, bëjmë çfarë do lloj gjëje dekorative të bërë me dru. Ka shumë ambiente që njerëzit, ka ambientet me oxhat, ka ambientet e ngrohta, duan dhe një vazo të tillë si ajo aty me dru. Ose bëjmë punime të ndryshme, që nga punimet dekorative, po dhe tavolinat e bëra me dru, dekorativ. Bëjmë dhe shpia druri, jo? Bëjmë edhe rullota. Të gjitha të personalizuara me element të arti, duhet të tënë. Po, janë të gjitha të personalizuara dhe janë të gjitha të bëra me dorë. Dhe më thënë, kjo është... Qëta kërkoz njerëzit më shumë? Njerëzit janë të ndryshëm. Njerëzit kërkesa, nuk mund të temë që kjo gjë është të ka kërkes më shumë të diçka tjetër. Janë të gjithë të ndryshëm. Pare, dhe më thënë, nga klientët janë... e bukra e kësaj është që sa po vjen dhe po shtohet. Klientela jonë është në rritje dhe njerëzit janë sa vjen dhe janë më të kënaqur. Dhe së detyrisht nga kërkesat që ne kemi në Instagram, dhe kur shkon posta në shtëpi, më marrin në telefon dhe më thonë wow, që ka shumë e bukur kur është po e shoh tani se sa kur e kam parë në foto, se kanë vetë çika të, janë pak skeptik. Kur e shikojnë në foto se mendojnë se mos janë montazh ose janë të bërë me efekte. Po kur e shohin pastaj nga afër thonë wow, çka vërtet ka të bukur.
kush janë më shumë po themi të orientuar edhe të interesuar për solloj të rime, që janë në bizneset, janë më shumë ambisat, ndoshta se ato janë pak po, më... edhe ambisat, po më shumë janë bizneset. Janë bizneset, janë sidomos tani në këtë periudhë jemi në një fluks shumë të madh pune, se janë gjithë resortet që duan rinovime, duan diçka të krijuar, diçka të bukur në ambientet e tyre dhe me ata kemi punën më të madhe në fakt, me resortet, me hotelet, me edhe me njerëzit e thjesht, patjetër. Më vjen shumë të huaj, më thënë kur vinë në showroom-in tonë dhe shikojnë gjëra kaq të bukura, thonë wow. Dhe u thënë shumë vetave që ne do jemi shumë shpejt, ne kemi punimet tona e kemi mësuar edhe në Gjermani. Edhe në Katar çojmë, edhe në Itali çojmë. Po, në këto vende nordike jemi duke i futur tani. Edhe shumë shqiptar që më vjen nga Anglia thonë wow. E ja, kur do vini sa më shpejt. Kjo është diçka shumë e bukur sigurisht edhe për efektin dhe stimulin që krijon edhe që përcjell se kjo. Duhet të thënë një gjë tjetër patjetër. Ndërkohë nga ana tjetër janë të përballueshme, nuk do dalin tek çmime konkrete, po ka një kosto po themi të përballueshme nga masa apo është ndoshta ka një kosto mendoj të përballueshme nga masa, sepse çmimet e vazhdove janë të ndryshme. Nuk ka një çmim fiks për të vazhdo. Fillon domethënë nga çmimi bilesbe, unë mendoj që çdo kur të fiket në shtëpi, qoftë edhe ai me atë rrogën më minimale të mundshme, ka mundësi zgjedhje. Domethënë janë të përshtatshme për të gjitha kategoritë e niveleve të njerëzve. Prandaj them që kurdo duhet i ketë në shtëpi. Po, ka konkurrencë tregu për këto lloj krijimesh, vazhdo ka pasum. Po mendoj që si krijimet tona, sinqerisht nuk ka. Janë vërtet shumë interesante, duhet të them edhe unë që i shoh nga studimet që kemi bërë në tregu, duket sikur është qilimi, sikur është rrethuar me qilim diku tjetër është pikturat. Ato vazhdot aty janë vërtet i kemi marrë neve, domethënë kemi marrë nga qilimat, nga traditat tona të ndryshme, në treva të ndryshme të Shqipërisë. Po, ne mund të ndërkohë edhe te disa nga vazhdot që të na shpjegosh dhe nga afër. Për shembull, kjo vazo aftu po ta shikosh është e gjitha me motive shqiptare. Është e gjitha një vazo, është e punuar me gur, po është gur mozaik. Mozaik mira copa guri të vendosura në një vazo dhe kjo është me tradita e qylymave tan. Po. E njëjta gjë në pikturë është ajo vazo atje. Sa kohë duhet për të realizuar? Kjo është një punë jashtëzakonshme. Sinqerisht, kjo janë minimum 10 ditë punë tre veta. Tre veta. Të punojnë me këtë janë 10 ditë punë. Përveç krijimit të vazos, që është bëhet një krijimi i vazos që të bëhet forma dhe dhënia e formës me dorë, pasi mbaron ajo fahet, në procesin fillon vendosja e gurit. Që po ta shikosh, janë mira copa guri. Kjo vazo, për shembull, me këtë edhe këtë vendosur me gur është me mozaik, po kjo ka shumë punë. Se ka mira copa guri të vendosura me mozaik të tillë që kanë. Është i vështirë edhe sigurimi i materialeve, Rinda? Në fakt ne jemi në linjën e këtyre, kemi shumë vite që merremi me materialet e gurit, edhe kemi mundësi, pastaj Shqipëria është e pasur me gur nga më të bukurit natyror. Mjafton të përkosh edhe gjerë. Mjafton të përkosh. Ne kemi gur në Vlorë, kemi në Gjirokastër, kemi në Lezhë, kemi në Pupë. Gur që janë në çojnë në të gjithë botën. Aha, e vërtetë. Sinqerisht ne jemi shumë pasur në natyrë. Afrohemi ndërkohë tek disa vazo të tjera që ti shohim nga afër. Që janë vërtet shumë interesante. Atëherë, kemi këtë vazo këtu, që kjo është marrë me motive të flamurit tonë shqiptar. Po, është duhet. Vazo kuqe zi dhe kush nuk do ta donte në një ambient. E vërtet. Kjo është ide juaja, nuk është është kërkuar që të personalizohet nga dikush. E kanë marrë në fakt, ne kemi hedhur si ide, po e kanë kërkuar shumë. E kanë kërkuar. Mos patriotët e ndenjë që jetojnë jashtë. Duhet të thonë që kanë kërkuar shumë, po mundësi zgjedhje ka sa të duash. Po ka dhe vazo të thjeshta të tilla, minimaliste. Ka dhe vazo që mund të bëhen forma për masa edhe piktura nga më të ndryshme. Edhe piktura. Do ta thojmë ndërkohë pse janë disa vazo të tjera. Vazo quhen të gjitha, por janë shumë të ndryshme njëra nga tjetra. Kjo ka formën e një qypi, e kemi marrë në formën nga qypat hershëm i lirë. Dizenjot dhe për masën edhe formën e sillni në mënyra të ndryshme. Ky për shembull ka një punim antik që ne e quajmë. Po ta shikosh është ndryshe nga ky tjetri që ka këtë punimin pak më të lëmuar, ky është pak për të dukur më antik. Po. Më i vjetër. Ti e ndjek vetë procesin të gjithë nga fillim deri në fund. Patjetër, unë jam non-stop te prodhimi, jam gjithkohës aty dhe përpara se ti ta hedhim në prodhim, unë i provoj vetë ato, i bëj vetë gjitha gjërat të fillim dhe pastaj i kalojmë në prodhimin e madh. Sa kohë në ditë i dedikohesh? Profesionit, pasionit, janë të gjitha të ndërtuara. Gjithë ditën. Gjithë ditën dhe sinqerisht nuk dalim dot edhe ndonjëherë që dalim jashtë pune apo jashtë vendit,
prapë ke mendjen. Do shohim ato detajet, wow, që nga diçka kryqe mund ta pusim në punë tek puna jonë. Ose do shohim punimet, si janë këto punime. Duke lidhur gjithmonë me gjithmonë me punën tonë. Edhe kjo vazë në kokë ka ngjyra fantastike, një bler ngjyrash. Ne kemi hedhur dhe ide të ndryshme, për shembull mund të përshtasim dhe forma të ndryshme vazhësh. Këtë formën e këtij qyti mund ta vendosim me një vazo të drejtë tjetër. Do të ketë ndryshimet në forma, po të jetë në të njëjtin linjë vizatimi. E duket bukur, janë shumë bukur për ambientet jashtë, në ambient me barë, si jo dhe në ambientet brënda. U shoh që edhe gurët këtu i keni shfryzuar për ti. Patjetër, këto nuk janë gurë rastësi kështu, janë gurë të punuar nga ne, kemi bërë, kemi mbjellë, domethënë për të qenë sa më pranë natyrës, po ta shikosh unë edhe këtë barin këtu, që është i mbir vet, nuk e kanë hequr për të dukur sa më natyral. Ai është një shkëmb që ne kemi punuar, e kemi bërë vazo lulesh, kemi bërë një ngjitje aty, dhe ka pafund forma të tilla. Është një statuj si vazo, është. Domethënë ai është gurë dekorativ, por ka edhe këtë të vazos, se jo mos edhe një lule zvarice, apo një lule tjetër. Po. A ka një punim apo krijim që e ke më shumë për zemër, Rilda, dhe që e veçon nga të tjerat? Që ka një domethënie të veçantë? Sigurisht kam atë vazo, atë bundat e zyra që e kam, ja kam dedikuar gocës time kur mërzitet. Ajo është një vazo shumë e bukur dhe e kam pëlqyer shumë njerëzit e gjithë çuditërisht. Është një vajzë me flok bjonde, që unë e kam mbjellë me një palmë aty dhe duket shumë bukur. Ka një domethënie simbolike. Janë të gjitha krijimet, në fakt unë dashuroj vazot në përgjithësi dhe punimet tona të gjitha. Ja, për shembull, kjo petalja këtu që duket thjesht sikur është një petale, po, është ideja e një luleje të madhe. Domethënë janë 12 petale të tilla të vendosura në mënyrë të njëtrajtë, shumë që promovojnë një lule. Dhe në mes kjo është një fontan që rrje fuj, e kemi vendosur diku në një resort. Kjo në fakt duket e si një varkë, është? Duket si një varkë, po. Dhe jepër, jo më kote kemi vendosur mbi këtë akoriumin, që të ketë ide në një varkë, po në fakt është petalja e një lule. Petalja e një lule. Është një nga 12 të tjera, dhe po ta shikoni, dhe keni mundësim ta shikoni të formuar bashkë, është fantastike. Dhe është një vepër arti, sinqerisht është një vepër arti. Dhe në mes të fontan që rrje fuj, janë punime që duhet shumë kohë për të bërë. Forma, mendimi i profesionalizmi, mjeshtëria, pasioni duhet të jenë të gjitha ato ndërtuara. Dhe ne kemi nuk kemi kaq të thjeshta gjërat sa duken këtu të kanalizuar. Kanë këto kohën e vet, kanë këto procesin që i prishim, i ndërtojmë nga e para. Po sa vjen dhe ne përmisëm teknikat, përmisëm pusim gjëra të reja. Po, cilat janë sfidat për të ardhmen? Çfarë ide të reja, inovative ke? Ne ide tona nuk kanë të ndaluar. Sa vim e vështojmë gjërat. Dhe unë shpresoj që të vazhdoni për shumë gjatë, të realizoni, të krijoni vepra të tilla jashtëzakonisht. Ju falenderoj shumë shumë. Dhe më e bukra është që s'kemi ndërmend televizin më nga vendi jonë. Kjo më bën çefi. Domethënë dhe shumë njerëz vinë na thonë wow, sa mirë që mos ikni më, jeni këtu. Kemi nevojë. Kemi nevojë për gjëra të bukura. Është vërtet, është vërtet. Falenderoj shumë edhe një herë. Kuroj punë të mbar edhe suksese gjithashtu. Shumë shumë faleminderit dhe unë ju falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Gjithashtu dhe unë.